Thish oficeri të Reneas Arbër Paplekaj i dyshuar për vrasin e Pierin Gjuvani gjatë shkëmbimit të zjarrit me të shumë kërkuarin Klemen Gjaferi në lagjin Pesmajën e Elbasan në zditën e 21 prillit, nërkohë gjukata vendosi të shpallë të paligjshëm. Arrestimin e ish zyrtarit të policisë Arjan Hoxha dhe 8 miqve të tij, pjesë e strukturës së Partisë Demokratike për mbrojtjen e votës, dhe urdhëroi lirimin e menjëhershëm të tyre nga qelitë e paraburgimit. Sipas gjykatës të Mor Kulolli, këta personat ndaj cilëve rëndonin dyshimin për heqjen e paligjshme të lirisë do duhet të paraqiten përpara oficerëve të policisë gjyqësore dy herë në muaj. Ndërkohë që edhe Eldio Beko u la i lirë, ai kishte thënë përpara hetuesve rrethana të rreme sa i përket një automjeti që përdorej nga Klemen Gjaferi, por që ai kishte tentuar ta fshehë këtë fakt sipas prokurorisë duke tentuar në këtë mënyrë të favorizonte personin e shumë kërkuar. Duhet theksuar që krimi i rënd që tronditi Elbasanin e Kazanafillën pas ndalimit nga ana e mbështetësve të Partisë Demokratike të Mehmet Grecës, i cili po lëviste me një automjet pa targa dhe sipas këtyre mbështetësve të opozitës, ai po shpërndante para në këmbim të votës tek qytetarët e Elbasanit në lagjen 5 Maj. Sipas prokurorisë, Greca ka thirrur në ndihmë miqtë e tij, përfshirë edhe Klemen Gjaferin, i cili ka mbërritur me një automjet jo në pronësi të tij, por në pronësi të biznesit Beko. Në moment, thot prokuroria, në rrethanat pa qarta kanë filluar të shtënë armësh dhe përpasoj kanë mbetur i pajet Pierin Gjuvani, ndërkohë janë plagosur edhe 4 persona të tjerë, përfshirë edhe një oficere e forcave Shqiponja. Ndërkohë që duhet theksuar se të gjithë personat e dyshuar për jashtë Arbër Paplekaj, pra mbështetësit e Partisë Demokratike, kanë deklaruar se kanë qenë në mbështetës vullnetar të opozitës për të garantuar votën në qytetin Elbasanit dhe qytetet tjera, ndërkohë që Arbër Paplekaj edhe në sallën e gjyqit ka marrë informacion se nuk ka folur rreth ngjarjes, ai ka vijuar me të njëjtën linjë duke pretenduar se është i tronditur nga ngjarja, sepse ai pretendon se në bazë të ligjit dhe kushtetutës është betuar se do të mbronte jetën e cilindo qytetari. Megjithatë, ai ka lënë të hapur një shtek për të folur në një moment të dytë. Gjithë seanca është zhvilluar në masa të rrepta sigurie nga forcat Renea, Arjan Hoxha dhe personat e tjerë të cilët janë transferuar për momentin në drejtorinë e Elbasanit për të bërë dorëzimet përfundimtare dhe për të shkuar në banesat e tyre, ndërkohë Arbër Paplekaj në masa të rrepta sigurie dhe në shoqërimin e të paktën 3 apo 4 automjeteve me forca speciale të Reneas do të udhtojnë nga Elbasani në drejtim të Tiranës, ku do të vendoset në një nga paraburgimet atje. Ndërkohë Eldo Beko është duke u pritur nga njerëzit e tij të afërt, gjithashtu për t'u liruar, dhe duhet theksuar se në sanë gjyqësore ai ka qëndruar i veçuar nga pjesa tjetër, përsa kohë sipas prokurorisë ai përkiste grupit kundërshtar. Megjithatë, kjo ngjarje ka ende shumë pikë pyetje, sepse prokuroria ende nuk ka përcaktuar se kush hapi zjarr i pari dhe cili ishte roli i Klemen Gjaferit në këtë ngjarje, ndonse ndaj tij është caktuar një masë sigurie arrestme burg në mungesë për akuzën e vrasjes së kryer në rrethana cilësuese mbetur në tentativë ndaj të paktën dy mbështetësve të Partisë Demokratike, të cilët janë tashmë të arrestuar dhe ata për ishin të arrestuar, po tashmë po lirohen. Njëri prej tyre është në spital për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore. Mirë, Klodi, un kam vetëm një pyetje para se ta mbyllim këtë lidhje. Këto dëshmi dhe këto rrëfime nga Papleka të gjithë të tjerët që janë, që kanë qenë sot në sallën e gjyqit, a hedhin pak dritë mbi temi timeline-in e ngjarjes, pra dhe arsyet pse ajo ka ndodhur. Pra a sqarojnë këto dëshmi diçka më tepër? Pra okay, njëri ka sigurisht Papleka ka 3 akuzat mbi kurriz, apo jo, që janë të 3 akuzat rënda penale nga vrasjet e pengmarrja. Por rolet e të tjerëve, a sqarojnë këto dëshmi dinamikën e ngjarjes? Atëherë, Sokol, për ta rindërtuar të gjithë ngjarjen sipas atij versioni zyrtar që dha prokuroria e Elbasanit, 3 automjete të bardhë furgon me logon e Partisë Demokratike kanë lëvizur ditën e ngjarjes në akset kryesore rrugore të qytetit të Elbasanit, duke pretenduar se ishin në ndjekje ose gjurmim të atyre personave të cilët të mund të intimidonin qytetarët apo mund t'ju merrin atyre kartat e identitetit, si dhe mund t'i paguanin ata me para në këmbim të votës që do t'hidhej me 25 prill, pra ditën e djeshme. Një moment tonë ata kanë konstatuar një automjet pa targa dhe këtë version mbështet edhe prokuroria, Mercedes ML me ngjyrë të zezë, i cili ishte duke udhëtuar në lagjin 5 Maj, me njëherë 3 furgon
të cilët kishin të paktën 10 persona mbështetës të Partisë Demokratike janë vënë në ndjekje të këtij mjeti. Mjeti është ndaluar dhe prej tij ka dalë Mehmet Greca. Në atë moment ata e kanë bllokuar këtë person dhe i kanë marrë çelësat e automjetit me qëllim që të mos lëvizte. Jo, Klodi, pyetja ime lidhe ti e ke dhënë fondin e ngjarjes. Klodi, ti e ke dhënë të saktë dinamikën e ngjarjes edhe në që kur ajo ka ndodhur. Pyetja ime është në atë dinamikë ngjarjes që ti di, atëherë këto lloj dëshmish kanë ndihmuar në sqarimin e saj? Atëherë e rindërtova Sokol për të dalë në një pikë shumë të rëndësishme, duke qenë se prokuroria nuk ka serverat e dy kamerave sigurie në zonë, që i përkasin një lokalin në zonë dhe një dyqanit që shiste rrobat të përdorura, serverat të cilat nuk dihet se ku kanë përfunduar, sigurisht kishte një mangësi të madhe sepse të dyja palët kanë patur versionet e tyre. Punonjësit e policisë nuk kanë dhënë një dëshmi të qartë, përfshirë edhe dy zëvendës drejtorët e policisë së qarkut, sepse ata janë larguar në momentin që kanë dëgjuar të shtëna, dhe kjo është një histori që i përket më pas SHQB-s për të përcaktuar dhe për të hetuar rolin e zyrtarëve të policisë në këtë ngjarje, por duke qenë se ata nuk kanë dhënë një version të qartë sa i përket momentit se cili prej tyre ka qelluar, mbështetësit e Partisë Demokratike përfshirë dhe Arbër Paplekaj pretendojnë se është hapur zjarr ndaj tyre. Ndërkohë që pala tjetër Klemen Gjaferi është në kërkim dhe nuk i ka dhënë versionin e tij, dhe në këto kushte prokuroria i varë të gjitha shpresat për të patur një dinamik të qartë të kësaj ngjarje të rëndë që tronditi Elbasani dhe një farë mënyre njollosi dhe gjakosi zgjedhjet e 25 prillit vetëm tek celularët e personave të cilët ishin të arrestuar deri pak minuta më parë, sepse sikurse deklaroi në seancë Arjan Hoxha, por edhe në dëshminë që zbardha më herët, pra në dëshminë dhënë përpara prokurorëve, ai ka filmuar një pjesë të ngjarjes dhe nga ky filmim mund të hidhet dritë mbi atë çfarë ka ndodhur dhe rrethanat në të cilat kanë ndodhur e gjithë ngjarja. Por nëse nuk përcaktohet pikërisht ky detaj, secili nga grupi, nga persona, pra nga dy grupet, ka qelluar i pari, atëherë do të ketë vështirësi prokuroria edhe për të finalizuar akuzën, sepse hetimet sa ka nisur kanë momentin. Klodi, falenderoj shumë. Do më duhet të ndërpres. Kaloj pak te Selia.